Qofse grupimi jot interesave ka nevojë që ti të shkosh me një kod me listat mbyllura, absolutisht nuk mund të shkosh ta votosh, por nuk mund të pretendosh që je opozita në këtëpi. Dhe ky është problemi që ne kemi me këtë dhe pse ndodhin fraksionet. Fraksionet ndodhin zotëri dashu sepse grupimet ndryshme njerëzish që duat të përfaqësohen nuk e gjejnë veten tek asnjë nga partitë opozitës. Sepse ka njerëz të cilët nuk pranojnë të votojnë për Sali Berishën sepse e kuptojnë që Sali Berisha ka një produkt ose ka një qasje e cila nuk kërkon ta sjellin pushtet apo të ndryshojë qeverinë aktuale. Sali Berisha kërkon të jetë kryetari i opozitës sa kohë që kjo është në opozitë. Nuk i intereson fare nëse vjen apo nuk vjen apo kryet apo nuk kryet rotacioni i pushtetit. Dhe këtu lind nevoja që ka një grup njerëzish që të përfaqësohet politikisht. Dhe sa kohë ka grupime njerëzish që duan të përfaqësohen, gjithmonë do të lindin forca të reja politike. Është pasoj. Forca politike janë pasoj e nevojës së grupimeve të caktuara të njerëzve për të përfaqësuar politikisht. Sa kohë që një grupim nuk arrin të përfaqësohet, ka dy versione: o nuk do shkojë të votojnë zgjedhje, o do krijojë një trup tjetër përfaqësuese. Tani kam një pyetje, se mund të bie dakord me këtë analizën tuaj deri në këtë pikë, por kam një pyetje që besoj se është thelbësore: cili është rezultati dhe produkti që ky fraksion prodhon? Pra, është bje dakord unë që grupi që ku bëni pjesë ju me zotin Ali Bej nuk keni dakord me Sali Berishën, nuk e doni atë që po themi tjetë ai kupola apo zëri përfaqësuesit gjithë opozitarëve dhe është plotësisht e drejta juaj kjo, siç mund ta kenë këtë edhe persona të tjerë, por ky fraksionim që ju bëni që deri diku do edhe fraksionoj edhe votën e që do të jepet në zgjedhjet e ardhshme të pranverës. Çfarë produkti prodhon? Pra, në qoftë, po ta marrë me shembull që ata që janë duke ndjekur sot mes në fund gushtit nga ditë diele, të ta kenë ndoshta edhe më të thjesht për na kuptuar. Janë 20.000 vota opozitare, po e marr shifrat të leta për krahasim. Janë 20.000 vota opozitare në Durrës. Në këto 20.000 vota opozitare po marrin të mirë qenë që shumicën e tyre rreth 15.000 i merr PD-ja e zotit Berisha. Nëse këto 5.000 të tjera fraksioni përçahen dhe shkojnë 1.000 tek Partia e Bashës, 1.000 tek Partia juaj, 1.000 tek Agron Sheaj dhe tek këto partitë e tjera të vogla. Rezultati që do të prodhohet në fund është që opozita do të marrë deputet vetëm për 15.000 vota në vend që të merrte për 20.000 vota. Kujt i leverdis? Po, dhe kush fiton? Dhe kush është? Po mirë, një pyetje ardhit. Një pyetje. Pse mendon ti, sepse ti nisesh nga një parim, që nëse këto parti nuk krijohen këto vota, do shkojnë se s'bën aty këtë festë madh? A, kjo është përgjigje pasaj, që juve thoni që ne marrim vota të cilat nuk dalin për të votuar. Nëse më thoni këtë, bje shumë dakord me ju dhe vazhdoni. Dakord, atëre, kush është objektivi që ti kenë zgjedhje? E para punës është të krijosh shumicë qeverisë. E dyta punës, nëse do ta marrim në kontekstin që ju e shtroni, është ti mos lejosh pozitën aktuale të krijojë një shumicë qeverisë. Dhe si e bën ti këtë? Duke bërë detyrimisht votat që të shkojnë një fes, apo duke bërë të mundur që çdo vot shkojë dhe të votohet? Se çështja që shtrohuni ju, ju shtrohuni çështën në një këndvështrim. Ju thoni, nëse nuk ka fraksionim, i gjithë njerëzit do shkojnë të votojnë në të njëjtin vend. Jo, mos zotëri dashur, nuk ndodhi në 2021-in. Apo jo? Do rritet mendoni ju pjesëmarrja e atyre të cilët shkojnë në votime, sepse kemi vite që hasemi. Po. Zoti Kthupi, për të vazhduar këtë analizën që po bëni ju, më që thoni që do merrni vota të cilat nuk janë, pra pjesëmarrjen, do merrni vota të cilat nuk kanë qenë. Mendoni që alternativa juaj do të ftojë të tjerë të bëhen pjesë e këtyre votimeve? Pra të shtohet numri pjesëmarrjes në votime? Sepse ju thoni, ose të paktën çfarë është thënë edhe në opinionin publik, është që përqindja e njerëzve në votime ka rënë, pjesëmarrja ka rënë, për shkak se nuk kanë pasur alternativa të duhura për të votuar, apo jo? Mendoni ju që alternativa që do të vi, do të rris numrin e pjesëmarrjes që për vizitën e fundit kemi pas 30 e? Sa përqind ka qenë ai ditë që nuk ka bërë? Pjesëmarrje ulët edhe pjesëmarrje që... Nuk po flasim për zgjedhje lokale, që ka qenë akoma dhe më shumë. Shkon duke u rënë nga zgjedhja në zgjedhje, por që këtë herë mund të jetë ndryshe në fakt edhe për shkak të përfshirje së votës e emigrantëve dhe ndoshta diskutimet e pjesëmarrjes do të jenë çik më të ndryshme këtë herë, por nëse ajo që thot zoti Kthupi që objektivi këtyre forcave të reja politike është të marrin vota të atyre personave që mes Berishës dhe Ramës, po themi e thënë kështu trash, nuk do shkonin të votonin. Zona gri, elektorati gri.
Jo vetëm elektorat gri, elektorat dhe votues që bojkoton dy forcat e mëdha politika, apo dy alternativa tradicionale, unë jam tërsisht, po themi, i mirë pres këtë lëvizjet e reja politike, pasi fundja u jep mundësin një qytetari, apo disa qytetarëve të cilët nuk do të shkonin të votonin dy alternativa tradicionale, por do të votoni një alternativ të re. Por frika ime madhe është që për te i kësaj më shumë këto lëvizjet e reja politike, po themi, marrin ato vot të ati votuesi që gjithsesi do shkonte të votonte, por nuk shkon të votoj për partinë kryesore politike, por të opozitare, por shkon votoj një lëvizje të re opozitare. Kam një pyetje që më ka ardhur zoti Kthupi nga avokati Zhlima, që më thotë: "Të lutem, thot, pyetje për çështjen e vulës, a keni akoma shpresë të rekursi në gjykatën e lartë dhe zoti Basha të rimarr vulën?" Jo, ç'a ndodh nëse Basha merr vulën, do rikthehemi prapë tek Basha? Atëherë, me qëse po na ndjekin edhe respektojmë ata cilët po na ndjekin dhe na bëjnë pyetje. Përveç pyetjeve tona. Me gjithë respektin për zotin Zhlima, unë kam qenë një nga dy firmtarët e rekursit. Do të thënë, përveç hartuesit kam qenë një nga dy firmtarët. Do të thënë, rekursin kam bërë unë dhe zoti Sefa, kemi firmosur në dy e kemi çuar në dy në gjykatën e lartë. Dhe kemi çuar gjithmonë me logjikën që vendimi i gjykatës apelit, do të thënë, në aspektin juridik nuk ishte i plotë dhe nuk ishte i drejtë. Kështu që shkaku për cilin vendosën, do të thënë, ishte një nga vendimet për të çuar çështjen e rekursit, ishte pikërisht se vendimi i gjykatës apelit linte për në interpretim të ligjit linte shumë për të dëshiruar. Se sa do të vendos gjykata e lartë, këtë nuk mund ta them. Nëse do të bëja një le të themi parashikim juridik, mendoj që gjykata e lartë në të gjitha rastet do të vendosë ta rikthejë çështjen për gjykim në gjykatën e apelit në Tiranë. Për shkak se gjykata e apelit dështoi në një nga detyrat e lëna nga gjykata e lartë, që ishte ajo e shqyrtimit të akteve dhe provave, dështoi ta kryente misionin e saj. Dhe problemi është që gjykata e lartë, duke qenë gjykatë e ligjit, nuk mund të merret me shqyrtimin e provave, dhe si tillë, për sa kohë këto prova nuk janë shqyrtuar në asnjë nga gjykimet e shkallës së parë dhe shkallës së dytë, do duhet që ky gjykim të rikthehet në gjykatën e apelit. Ky është opinioni im juridik. Unë nuk mendoj që gjykata e lartë do të marrë një vendim përfundimtar që do ta zgjidhë çështjen e vulës, por do ta rikthehet në gjykatën e apelit. Dhe kjo pastaj do të shikojmë sa kohë do të hajë dhe kur do të mbyllet. Dhe për t'i dhënë një përgjigje zotit Hoxha në lidhje me pyetjen se çfarë do të ndodhë nëse vula rikthehet te zoti Basha, këtu nuk ka qenë çështje vule, zoti Hoxha, ka qenë gjithmonë çështje parimesh. Vula ishte mekanizmi për të ruajtur juridikisht ato që ishin parimet me të cilat ndërtua Partia Demokratike. Kështu që për sa kohë parimet ngelen po ato, vula apo jo nuk ka asnjë rëndësi. Ardhi i qartë? Pjesërisht i qartë, sigurisht publikisht zotit Kthupi kjo i takon të thotë, po pavarësisht se mund të thotë që parimet e mbajnë, por ne kemi provuar dhe kemi parë që ajo sigl, ajo vul dhe ajo logo e Partisë Demokratike ka një peshë shumë të madhe, sa që në zgjedhjet e 14 maj të vitit shkuar zgjedhjet lokale, pavarësisht se Partia Demokratike Zyrtare në atë kohë u fut me shumë vonese, pa përgatitur, totalisht edhe përçar me disa fraksione të vogla brenda saj, arriti të marrë mbi 100.000 vota si parti, kështu që ka peshën e saj. 104. 4.000 vota, çdo votë është e shenjtë. Aq më pak kur janë kur paksohen, u rritet vlera. Kështu që do të ketë peshën e saj edhe në zgjedhjet e ardhshme. Do të kemi të gjitha mundësitë të shikojmë në zgjedhjet e ardhshme se ç'ndodh me ato 104.000 vota. Po ndjekin logon apo? Jo vetëm me ato, por edhe me krijimin e partisë së re, e cila ende ka misteret e saj, me sa duket me krijimin. Është vendosur për idenë apo po ndryshon ideja rrugës? Ideja është thjesht një ide. Idet evolojnë me kalimin e kohës. Jo gjithmonë mbeten të njëjta. E rëndësishme është që të ketë një ide që qarkullon. Pastaj se si përfundon ideja në formën e saj ngelet për të parë. Nuk donë dhe shumë kohë ardhit. Do bëni dhe pak durim, por nuk do zgjas dhe shumë. Ose ndoshta gazetarët do zbulojnë për para jush, me sa duket, misteret e gjithë krijimit. Falim derit shumë, kishë do të shumë. Nuk i dihet, ardhin falim derit shumë. Po të sfidon me këtë rast. Krejsi që ju kishën, besoj që dhe zhvillimet në krijimin e kësaj levize apo partijet e djath do të jenë edhe më të dukshme dhe më publike për gjatë ditëve në vazhdim, kur besoj që edhe ata cilët janë iniciatorët e saj do dalin në komunikata
derisa për të treguar se si do të jetë, ndoshta do të hyjë në zgjedhje, por besoj përderisa po bëhet në këtë moment është edhe një dëshirë për të hyrë në zgjedhjet e 2025-s, do kemi mundësi për t'i parë edhe në vazhdim. Do shkojmë në pak minuta publicitet dhe në pjesën tjetër do vazhdojmë të flasim për ngjarjet e aktualitetit. Kemi pasur një gusht me shumë krime, Kronika e Zezë ka pasur shumë lajme, mbetet për të diskutuar shkaqet kryesore dhe çfarë ka ndodhur me ligjin, ligji apo ndikon apo bashkë me policinë, cili është roli i tyre në gjithë këtë situatë. Vetëm pas pak.